patjetër që nuk mund ta lë pa përmendur se ky summit do pak ditë pasi nisha dhe Shqipërisë, nisha dhe Kosovës, nisha dhe Maqedonisë së Veriut së bashku në një skuadër. Jo vetëm e quan Shqipërinë në Europë në kuptimin e plot fjalës, por edhe na ritreguan edhe një herë se çfarë mund të bëjmë kur bashkojmë talentet, bashkojmë vullnetet, bashkojmë forcat dhe mbi të gjitha kemi një strategji dhe një qëllim për të fituar. Sepse së bashku asnjë objektiv, sado ambicioz që të jetë, nuk është i paarritshëm. Asnjë ëndër nuk është e pamundur nëse ne jemi të vendosur që të bëjmë të pamundurën tonë për ta realizuar atë ëndër. Dhe nëse ka një mësim të madh që të gjithë mund të marrim në të gjitha nivelet, individualisht apo kolektivisht, nga të gjitha ta emra që na bëjnë ne krenar si shqiptar, sepse përmenden me shumë admirim, me shumë respekt në një botë shumë më të madhe sa bota jonë e vogël, është mësimi se të gjitha ta kanë pasur një ëndër shumë më të madhe se sa çfarë mundësitë e tyre mund t'ua këshillonin. Dhe e kanë bërë realitet. Mira Murati, Dua Lipa, Mira Mezini, Anri Sala, Altin Kadareja, Ermonela Jao, Rita Ora, Iglitare, Lorik Cana, Emerad, janë emra të cilët kanë rrugë të ndryshme dhe kanë arritur në maja të ndryshme të botës, por të përbashkët kanë fuqin për fishkuar deri në fund me çdo çmim realizimit të ëndrës tyre. Këta janë ata që ne njohim, por sa janë të panjohurit, të cilët në jetën e tyre kanë bërë të mundur atë që mundësitë e tyre nuk ua këshillonin që ta kërkonin sepse ishte e pamundur. Dhe nëse ka një mësim nga gjithë suksesi shqiptarëve në diasporë, nga gjithë sukseset individuale të shqiptarëve, është mësimi se asnjë ëndër sado e madhe, kur njerëzit e shohin me sy hapur, nuk është e paarritshme përderisa e shohin. Por sa njerëzit janë gatshëm që ta synojnë, ta arrijnë dhe të paguajnë të gjitha kostot e asaj përpjekje, të ngrihen nga të gjitha rrëzimet në atë ngjitje, të rezistojnë të gjitha lodhjeve dhe zhgënjimeve në atë rrugë, kjo e bën dallimin.